përballet në emision me motrën e Dagz. Ja çfarë I than njëra-tjetrës kunatat. Lidhja e Einxhel shkirës dhe DJ Dagz po vazhdon jashtë programit siç duket për mrekullim. Që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çifti po shihen kudo bashk me njëri tjetrin dhe në çdo dalje reflektojnë shumë dashuri. Së fundmi finalistja Big Brother është përballur me Aurorën, motrën e të dashurit të saj. Vajzat tregojnë se janë shumë të afërta pasi janë të ngjashme në karakter. Aurora tha se ngjan shumë me të, ndaj e dinte se ishte vështirë që të shprehte ndjenjat për Dagzin. Ajo gjithashtu shprehet se e ka ditur që nga fillimi se do të kishte diçka mes tyre.